Plagosur një keni fol? Plagosmja? Ja, që duhet? Që ti që fëllë? Që të del gruje, ka fërmën gruje, jo? Gruje ka hunë kësho. Unë do të kalbët e se më ka vra borën, po unë t'i kishe shku këtë dhe më lokut, unë së një ke qonë tem të vristë. Dhe të vristëm. Ishe punëtore, ishe punëtore. A e ti ishe punëtore, të shute shërën, të metë më tërsegën, t'ikte, a në të shute shërën, a thotë, a ja shute shërën, po, unë shte jote, po, dhe presunë. Pa e ka bo shërën, punëtore, të kanë bo shërën. Po, se punëtore do t'ikshin të meshin, nuk do të meshin pjesët e pësëta, shifshin sa të po konfliktoshin të dy. Këtu është shtëpia e Ylli Jusufit, personi i cili mbeti plagosur rënd në ngjarjen e 5 viteve më parë, ku u vra dhe shtetasi Fatmir Çelaga. Ylli Jusufi ishte kontraktuar si punonjës me motoshar për të prerë pemën, momentin kur ka ndodhur dhe ngjarjet e zhgoditur nga Çamil Çelaga, i cili aktualisht është dënuar me 35 vite burg për këtë ngjarje. Le të shohim se cila është gjendja e Ylli Jusufit 5 vite pas ngjarjes. Jemi në shtëpinë e Ylli Jusufit. Dhe si që shikoni, gjendja e tij shëndetësore është e përkeqësuar. Ai është nuk flet apo jo? Jo. Nuk flet fare. Fare. Po që nga momenti që e ka goditur, ç'a than doktorët? Po kjo gjendje të rri, thonë. Nuk ka dëmtim të rënd. Dëmtim të rënd në kokë. Po, ka dëmtim të rënd. Të rënd në kokë. Dhe ylli gjithkohës rikshu. Po. Për kujdesin ju si bashkëshorte për të. Po, po, po. Po dëmtime të tjera po vetëm në kokë i ka. Po ka gjithë me fjalë ka paralizë, një shpatullë ka dalë, nuk. E kuptoj. Të dëmtuara. Të dëmtuara të gjitha. Totalisht. Ndër nuk e lëviz dot. Jo, jo. Pra pa mund ta provosh. Pa ndihmën, po mund ta provosh ti pa ndihmën tuaj nuk bën dot asnjë veprim. Asnjë lloj funksioni nuk kryen. Ndërkohë ylli punonte këtu, çfarë ndodhte? Punonte. Po shoh të zejës, po normal me fjalë. Atë ditë çka ka bër? Atë ditë ka ikur punë që në mëngjes me prit rrug. Aha. Edhe atje kanë pasur një debat ata, nuk e di kush ka qenë. Po. As nuk e majë ne. Dhe që nga ajo ngjarje? Nga ajo ngjarje nuk ka më asnjë lloj. Po rrezikoi jetën sepse në media u raportua atëherë që është i plagosur rëndë mund të rrezikoi jetën. 7 muaj ka ndërtuar në Tiranë, Tiranë. 7 muaj. Ok, këtu. Për të fol nuk flet fare. Flet, nuk flet. Po jam ndo provosh vetë, nuk. Ylli. Më dëgjon? E dëgjon, po nuk flet edhe kështu e dëgjoni kupton. Ja, mos. A vash, ok. E kuptoj. Mos e kështu ka as ditë dishëm. Je shumë mirë. Je shumë mirë. Do përmirësohesh. Po. Uroj që Zoti të vëjë dorën tek ti. E tek familja jote. Mos u mërzit. Ka dalë për të fitu sa lek atë ditë për shumë? Sa lek do merë të anë atë ditë pune për shumë? Pa, është më edhe, 15.000 lek me gjithë se punë të me motorshanë. 10-15.000 lek dhe ja ku jemi në këtë gjëndje që është. Po. Të merë shumë. Punon të në gjithë zonat e në gjithë fshatë. Në gjithë fshatë dhe komunës. Po mirë, ndim ju kanë dhënë për yllin? Po jo, me kemë qëma në kempin, po... Një kemp, ha? Një kemp, edhe unë 100 mil lekë që jemë si kujtestare. Po vetëm i lache. Po për duart me zilë vizë, për të shkruar kështu nuk shkruan farë, farë. Po se gjo vetëm atë që gjithë e kanë të shkruatë. Mos të sforco. Nuk po. Dëmtimet i ka në pjesën e kokës nga brava? Po, i duken, si. Do e kalojmë, do e kalojmë, do ngrihemi. Do ta kalojmë. Do rikthehesh në gjendjen e mëparshme. Mos u mërzit. Një dramë e madhe edhe për ju, apo jo? Sepse... Qa të bërë?
është një pasojë që do ta vuani gjithë jetën. Fala tjetër ka pretenduar se është bërë për vetë mbrojtje, pra gjithasë se kësh dash. Nuk ka dëgjuar fare se ka qenë ti punu me shkarr. E ka godit direkt. Po, ashtu që ka pa fare të kur i ka që nga mrapa dhe i ka gjujt këtu. As nuk e ka pa fare dhe as nuk e ka të gjujt. Se ka qenë ullë ti prej. Ah, ka qenë i ullur të trungu, se ne vajtëm dhe të trungu dhe ishte i prerë trungu aty. Pra, i trungë që është prerë, është i prerë, ajo pema aty, e ka prerë ulli. Po, le e se që atë tribullojnë ato, po, shumë ka qenë aty. As nuk janë paraqitur të pyesin. As nuk janë paraqitur? Të pyesin një që shumë po kjo gjallë, pa kemë o për shpenzirat e tjera që s'po bërë në logari, po as nuk kanë pyetur një.